Për lojnë se hupe, shka ka drejta e më mbërtit mu e mua ashtu. A përkuptan, unë si këmë bërë kur gjyna kërkon, si këmë shao, si këmë... Hej, u edhe kanë nga qitë aty se si këmë bërë kur gjau. Tani, e vitë, a të pove e vitë, e zonë e shë, ti kemi ndaj kukrat. A sa si këmë dhonë, shka tha? Po, e du në ka 50, 50, e gale, a më këmë lullu e nune. Po, ke mujtë sa ke da, kësa ke mujtë. Sa ke mujtë? Shë, po falë se ftyrën që ja. Hajtë se, publika e shë, kemi po të ju. A djetë... A djetë unë kanë hua e... Ku në minoj shë, përse kanë minu shumë gjenë. Ama, unë kam minu ata javë për javë tash. Unë jem që si njeri, ku te marrë i nauti që kujna, ku te di si që e njeri... Unë kam... E ke mble, e ke kuptu që njeri. Ata, po, unë ato kam e qitë për javë, s'ka mund. Unë di se ma forca aja. Ju s'më fry, diçka, s'më diçka, po, unë di se unë Kjo Kosovës, në është tu, e se ka globë e fenë së kërone, unë e di se këmë shanë se më shpëllin qitë, unë ata përrejtë e mua. Edhe i din krejtë, për që ta gjysa, a ke pa? Që nuk shtinu e mua, ke pa? Ja. Se e këmë, amë, unë është, që tojnë, traurik, ku që e mërzit që më është, se unë e gjinën, me e kalzu karakterin të më shumë, këmë i kapë, për gjinën më respektu mu. Se po thonë për respektuar aty. Po, po, se këta zbotu, të spëtjesin, po të bje për qëtë vetën, keqë për qëtë. Qëra, kush është ty me mu? Që ka qëtë vetën? Keqë, meti, buqë. Unë është ty me mu, kanë dashë më aprisë. Kretë nga qëtë vetën dhe vetë, bajatë.